Jemi rikthyer sërish në studion e parfum, të dashur miq, dhe siç e di, me shtuna vjen me shumë gjyra, vjen me parfum, por vjen edhe me evente shumë të bukura që ndonjëherë na sjellin në mendje tematika të rëndësishme, të cilat ne jemi mësuar t'i shikojmë në mënyra të ndryshme të trajtohen. Më vjen në mendje një shprehje Alessandro Barricos, që është një ndër autorët e mi të preferuar, që thotë: "Femrat janë si një bustin çaj, forcën e të cilës nuk mund ta kuptosh pa e vënë në një ujë që vlon, në një ujë të ngrohtë, shpërthyes." Unë kam kënaqësinë që pjesë të studios së parfum të kem dy vajza, për të mos i thënë femra, por dhe dy aktore shumë të talentuara, të cilat do jenë pjesë e një shfaqje që do jetë sot. Por të gjitha detajet do t'i zbulojmë vetëm pas pak. Unë kam kënaqësinë të kem në studio Madi Selimi dhe Deliana Topulli. Mirë se erdhët në parfum. Mirë se gjetëm. Vajza, unë e hapa kështu, si një bisedë vajzash, sepse në fakt edhe shfaqja ku ju do jeni pjesë ka në tematikë kryesore, le të themi, ose në fokus, energjinë e femrës. Po. Se sa e fortë është ajo. Të gjithë qenien e femrës. Të gjithë qenien e femrës. Kështu që do doja më një herë të bënim një intro të shfaqjes që pastaj ta zhvillojmë. Po. Për intron e shfaqjes mund të flasim Madi, se është regjizore e shfaqjes. Është aktore, por në këtë rast është regjizoria. Atëherë shfaqja quhet Indian Party, është një komedi situate, një komedi e gjallë, është e përbërë nga 5 aktore femra, 4 prej të cilave janë bombastike dhe të katërta janë, si të thuash, publiku mund t'a gjej veten tek secila prej personazheve të shfaqjes. Është një komedi, sigurisht është një komedi që të bën të qeshësh, po të bën vetë të reflektosh. Pra ti hyn, qesh, kalon një orë e 20 minuta të këndshme, por pastaj thua prit se ndoshta tek ai moment, tek ai personazh unë e gjeta veten tek një personazh tjetër. Kështu që është edhe ka dhe mesazhe shumë të forta për publikun edhe për shumë aktuale, për shumë aktuale, duhet të thënë që vajzat secila ka nga një dramë të vetë, ka dramën e saj. Dhe vjen një moment që e nxjerr edhe aty pavarësisht të gjithë të qeshurave që ka e gjithë shfaqja. Deliana, ti çfarë, cili është roli yt në shfaqje? Ja, ta thuaj. Roli im është shumë pikant dhe është hera e parë në jetë në fakt që unë bëj një rol kaq pikant. Tani mund ta them. Mund ta them. Se shfaqja është dhënë mbi 5 herë, kështu që shumica e njerëzve e kanë parë, por për ata që nuk e kanë parë, unë kam një rol që jam pak ndryshe nga të tjerët, pra jam një lesbike, dashuroj një vajzë. Që është një tematik shumë aktuale, si shumë aktuale, parë dhe mandi, dhe për më tepër, sjell shpeshherë shumë polemika, do më thënë, pikërisht. Dhe kjo është ajo që të bënd të qeshësht e këmomentet e shfaqjes të pakten, se kur unë futem atë nervin që mendoj që kjo e dashura ime më ka trathuar edhe me këto shoqet e veta dhe reagimi i shoqeve është brillant. Se cila ka reagime si që të ndodhe dhe në jetën e përdiqme, në jetën normale, pra dikush e pret me shumë dashuri, dikush e pranon direkt, dikush nuk e pranon direkt, por përpishet të bërë rezistencë. Pra është krejt normale, si që ndodhë dhe në përditshmërinë tonë. Është qase reale që kemi të gjithë ne kundrejt fenomeneve ose situatave që në paraqiten në përditshmëri. Ideja e kësaj shfaqje si erdi, si lindi, Madi? Atëre, ideja është, në fakt në këtë shfaqje kam shumë vite që, shumë vite, kam mbi 2 vjetë që kam në sirtar, është një shfaqje shkruajtur nga një autor mashkull, italian, i cili është aktor vetë dhe është rritur nga një nën single dhe është bazuar në fakte reale, pra ai kur ishte në shtëpi thoft, unë mlidheshin shoqet e mamas dhe unë dëgjoja bisedat e tyre. Dhe në bazë të bisedave të shoqeve të mamas, unë kam shkruajtur edhe këtë bocet. Unë e kam përkthyer, e kam përshtatur, sigurisht edhe për ne, dhe mendova që ishte momenti. Pse jo tani, sepse është me të vërtet momenti duhur për të përballur një shfaqje të tillë, ku ka tema me të vërtet të forta, siç mund tjetë një dashuri ndryshe, pse jo, siç mund tjetë një abort,
siç mund të jetë një abuzim seksual nga prindrit. Pra kemi tema shumë të forta, siç mund të jetë një raport jo i mirë mes një nëne dhe një fëmije. Pra, le të themi tematikat ose raportet më delikate që më delikate që ka shoqëria e ditëve të sotme. Janë të gjitha. Më bëri pak përshtypje që parë që the e përshtata. Do të thënë kjo përshtatje kulturore, duke marrë parasysh edhe qasjen e shoqërisë, edhe le të themi diferencat kulturore që kemi ne me vendet e perëndimit ose me Italinë konkretisht, si është kjo përshtatje? Sa duhet të punosh mbi këtë gjë që të jetë disi e pranuar edhe në një audiencë dhe një publik shqiptar, me një kulturë dhe një qasje kulturore krejtësisht tjetër? Shiko, unë mund të them diçka. Unë kam kaluar fëmirin time në Itali, unë jam rritur në Itali, kështu që gjithë periudën le të themi më të vështirë, pra adoleshenca ime ka qenë në Itali, unë kam qenë në Rom, dhe kur unë jam rikthyer, kam patur dhe unë një, kam bërë një katarsis, një përshtatje. Sa, ndodhë? Sepse ishin dhe vitet të tjera, unë kam ardhur para 20 vitesh këtu, dhe sigurisht nuk ishte kjo vrull një urish, kjo vrull hapje mëndjesh që kemi tashti. Përshtatja, nuk ishte përshtatja për shoqërinë tonë, përshtatja në gjuhën, në disa gjërat, për ta bërë më shqiptare, le të themi, por jo... Jo, nuk mendoj që neve kemi më këto lloj tabush që mund t'i kemi patur para 5 ose 10 vjetësh. I kemi reduktuar, të paktën i kemi mirë kamufluar. Nëse më përpara ishin më të dukshme, më evidente, tani le të themi kemi punuar mirë që të paktën të kenë një kamuflim dhe të duken bukur ashtu nga jashtë. Deliana, roli yt, sepse në fillim kur të pyeta, kishte një buzëqeshje, le të themi, si e përshtatur ti me këtë rol? Duke i referuar pak edhe tematikës që folëm pak më parë. Të them të drejtën, në fillim mendoja me vete gjithmonë, pa ja thënë mandin, që ishte një rol shumë i vështirë për mua, duke qenë se nuk më kishte ndodhur në njerë që të kisha një rol të dashuroja një femër, dhe thëja si do t'a bëjun, se e kemi, sepse kur ti merë një rol që do dashurosh një mashkull, ti vë dhe pak jetën personale, fut disa gjërat të tuat, po këtu nuk isha asë një armë timen që të afusja nga vetja dhe që të arria që limit me rolin. Shqy që e kisha pak të vështirë, por sigurisht me ndimën e madit, me ndoj që ja kam dalë shumë mirë. Ka patur idenë mund të ketë absolutit me ndimën absolute për të të futur në një bot. Sepse madit e ka parë si një rol që i siel freskin shfaqes, i siel ngjyra shfaqes, dhe kjo ka qënë ndimë për mua, shenja që unë të shkoja drejt gjës të duhet. Le themi, i siel dhe një sens larmishmërie, duke qënë të janë karakterë të ndryshme të vajtë. Po, sepse shfaqja është me dy akte dhe Deliana futet në aktin e dytë. Pra, në aktin e parë, neve pasi jemi njohur me personajet dhe deri diku me historinë e personajeve, katër shoqeve, të cilat i bashkon një emërusi për bashkët, që është vetmia, se cira ka një vetmi, njëra ka zhgënjim, vetmi, kanë qënë të dashuruara me të njëtin mashkull, i cili ka lënë një gjurë mjo të mirë, ka lënë një shenjë pra në jetën e tyre, dhe jemi hasur me këtë si të thuash dram në thonjza, dhe kur vjen personazhi i Delianës, Kristiana, s'il një rizgjim, unë i them, vjen pram vera. Dhe është një surpriz edhe për publikun. Është pa dyshim një surpriz dhe kam përshtypjen që shpeshherë personazhet e tilla kanë një sens disi kurioziteti, sepse gjithmonë gjërat që nuk i shikojmë gjithmonë, në çdo shfaqje, ka një sens më të lartë kurioziteti. Deliana, si është kjo përshtatja në një ndjesi të re, sepse kam përshtypjen që aktorët kanë fatin e madhë dhe ka qenë një ndër arsyet pse unë më ka pëlqyer gjithmonë në fëmijërinë time. Të jenë çdo gjë në jetë. Të jem aktore, sepse mendoja se mund të kem fatin të jetoj një jetë të ndryshme. Të gjitha periudhat. Dhe mund të jesh princ, mund të jesh varfër, mund të jesh lesbike, mund të jetosh të gjitha. Çfarë përfton ti nga këto eksperienca që merr? Sepse jam e sigurt që është një shkëmbim, le të themi, emocional. Ti je rritesh dhe vetë si individ, sepse ndoshta mund të kesh pasur dhe një mendim
ndryshe për ato lloj njerëzish dhe un duke e luajtur vetë, duke e jetuar vetë se ti kur e luan ti e mishëron personazhin dhe jeton vetë, pa e jetuar un dhe pa e besuar un absolutisht që publiku nuk do besoj asgjë. Kështu që un duhet ta besoj vetë dhe kur e beson vetë, ti aty kupton që shiko se kjo nuk qen ka ndonjë gjë kaq tabu. Siç e bëj un, pra si mendimet e tua ti ndryshon. E përfton, mishërohesh, le të themi, në atë rol, në atë ndjesi, kështu që kjo e bën absolutisht edhe ndryshon mendimet, rritesh si individ, ka shumë gjëra të mira që të vinë pas. Folim për fatin e madh të aktorëve, por një tjetër diçka që më pëlqente shumë edhe më mendoj se ka një pushtet shumë të madh, është edhe regjizori, për shkak sepse ka pushtetin të krijojë një botë krejtësisht të tjetër, nga mendimi i tij, të vër personazhet. Si është kjo të nisësh të bësh zanafillën e një fillimi, e një jete që në fakt konkretizohet me një shfaqje? Shiko, ti merë një bocet, për shumbull, ose merë një libër, qofte edhe një roman. Kur ne ledzojmë një roman, edhe na vinë imazhe, i kryojmë kushdo nga ne, mund të kryojmë një imazh dhe mund tjetë regjizori romanit që për ledzojmë. Dhe se cilin nga ne ka një kënd vështrim për vetën e vetë. Në këtë rast, në rastin tim, pra në rastin e regjizorit, merët një pjesë, një dramë ose një komedi, në të cilën të shfaqen disa aktorë, të shfaqen disa imazhe, dhe ti fillon dhe krijon me veten tënde. Për shembull, në rastin konkret, për Indian Party, kur e kam lexuar dhe kam menduar se kush do ishte aktor, në të njëjtën kohë mua më shfaqeshin dhe si do ishte skenografia. Duke ecur rrugës, për shembull, një ditë pash një perde dhe thash, u sa bukur, po sikur të jetë edhe kjo perdja, dhe pastaj sigurisht u konsultova edhe me skenografin. Pra, lidhet, bëhet një lojë brenda mendjes tënde, saj që duhet të dish edhe ti zgjedhësh, t'i analizosh, t'i shpjegosh aktorit, ta çosh aktorin atje ku ti do, në atë që do ti, se aktori është shumë kapriçoz, si që një. Kapriçoz i Deliana? Deliana jo. Është përshtatur më së mirë. Ne kemi një ligj që regjizori është mbreti, dhe kështu që çfarë thotë regjizori, ti duhet bësh atë që kërkon, por ndo njëherë, ne nuk bjem dhe akord me ide të regjizorit, i bëjmë do shta rezistencë, ose gjërat këtiloj, por që prapë... Por që prapë dalim në një linjë të përbashkët. E keni gjetur, le themi, atë gjuën e përbashkët. Sa ko merë një proces i tjilë? Pra, të individuar, ose të cilësosh, të gjesh njëherë në mëndjen të ndët e gjithë gjëra që mund t'i përstaten, ka ndo një periud të caktuar, apo janë gjëra që lindin me... Jo, ato janë gjëra që lindin, janë burimore lindin direkt. Pastaj, në momentin që ti përzgjedh kastin, fillon edhe fillojnë provat me tavolinën, fillon që është procesi punës, në të cilët zakonisht zgjat një muaj, nga ka zgjatur rreth një muaj e gjysëm. Një muaj e pak është gjithmonë koha e një projekti. Se varet mënyra se si punon, se sa orë punon në ditë, ne kemi punuar pa pushim, nuk kemi pasur asnjë ditë të pushim, asnjë të diel, pra kemi punuar për ditë me orë të zgjatura për të dhënë rezultate. Se unë mendoj që në momentin që njeriu është më aktori, pra është i lodhur, atëherë dalin gjërat më të bukura, më të mira. Pse me ndonë kështu, nëse mund të pyet? Sepse në lodhje sipër, ti nxjerr produktivitetin më të madh. Në pavedien. Në lodhje sipër, si e shofun si aktor, pra ti, nga që je i lodhur mjaftushëm dhe do të ambarosh, po që ti të ambarosh, duhet t'japësh më të mirën të ndë. Maksimajnë. A ti jetë më të mirën të ndë. Kjo që nga është të e duha me për njërë. Jo, gjithë e ka njësoj, po për shumë unë kështu e kam. E dhja që, do me thënë, artistët janë të ndryshëm në mënyrën se si funksionojnë, se si mendojnë, e të tjerë, dhe ka dhe tek ndryshmja, ka edhe gjërat të kësaj tipologjie, që janë ata maksimumin e tyre e japin në momentin që janë të lodhur. Kështu që le themi trazojnë dhe hedhin poshtë çfarë lloj teorie tjetër. Pjesë të kastit, cilët do jenë kolegët që do ju bashkohen, janë bashkë me ju në këtë projekt? Është Delinda Disha, është Ermela Ruri, Anila Balla dhe Jorida Meta. Skenograf dhe kostomograf kemi Eldo Dishën. Indian Party, se kemi dhe posterin mbrapa. Pse
Indian Party? Atëherë, kjo është një fest beqarie. Okay. Dhe në fakt un jam konsultuar dhe me autorin sepse ajo quhet Festa e Beqarisë. Okay. Në titulli i parë, pra le të themi autorit, Indian Party, kur u konsultova me Ildon thash kam qef të bëj diçka që të jetë tamam një party me temë ndoshta dhe për t'i dhënë ngjyra. Do me thënë, ne kemi një skenografi që është e bardhë, dhe çdo gjë e bardhë, sepse personazhi dhe personazhi parë që hynë në skenë, është dhe ai personazh që ka organizuar festën, dhe është i fiksuar me ngjyrën e bardhë. Çdo gjë ajo thotë që e bardha mua më bën që të rifiloj gjithçka nga e para. Dhe duke qënë se çdo element në skenografi është i bardhë, pse jo, menduam bashkë me Ildon, mos të t'i vishnim gocat në ngjyra të forta, se zakonisht në komedi është skenografia ajo që mbizotron tek komedit ngjyrat e forta, ndërsa këtu neve menduam që do t'ishtë më bukur gocat të ishin të veshura, ndoshta në një fest me tem, për të karakterizuar edhe ngjyrat që ato kanë brënda dhe të styre. Shumë interesante, në fakt, prandaj më kishte mbetur mendja tek edhe tek posteri që pash edhe tek emri, sepse mendova që do kishte një, le të themi, një reflektim të asaj që paraqitet në këtë. Kanë edhe moment kërcimi, sigurisht goca. Si do kërcej Deliana me personazhin e saj? Jam arritur aty. Deliana këndon. Unë këndoj. Deliana këndon. Okay. Edhe çuditshme është që kushdo që del nga shfaqja më thotë ua sa zë të bukur pas këtij dhe se pas kemi ditur. Po. Kjo unë kënaq. Këndon live. Këndon live. Wow, sa bukur. Janë një talent tjetër. Megjithëse mendoj se të gjithë aktorët përveç se kanë një sens aktorial kanë edhe një zë, sepse për shembull po Delia unë në një shfaqje teatri, domethënë do t'i pajisnim të gjithë me ndonjë domosdoshmërisht. Nuk është kriter. Nuk është kriter domosdoshëm. Vetëm po bësh muzikë. Mirë është, por nuk është kriter. Do jetë kur do të mund ta shikojnë të gjithë publiku? Sonte në orën 19:00 tek Qendra Kristal, kati minus 1. Jam e sigurt që do jenë të gjithë atje me një kuriozitet shumë të madh dhe me dëshirën më të madhe për të argëtuar, për të parë të gjitha ngjyrat e femrës dhe për të parë edhe të gjitha ngjyrat e kësaj shfaqje. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e studios së Verkum. Më shijoj shumë kjo bisedë me ju. Edhe sot në studio kishim shumë ngjyra, sepse ishim tre vajza. Dhe uroj që t'ju kemi sërish pjesë të studios për projekte të tjera. Patjetër. Falenderojmë dhe ne shumë.